Zonja dhe të tri, përshëndetje. Ja po takuam përsëri këtu direkt nga studiot e Infomagazinës në Klan Kosova. Unë jam Kosovë Gjoci dhe në 60 minutat e vazhdim do t'ju njohim me lajmet kryesore që kanë karakterizuar ditën e sotme. Do të fillojmë me titujt kryesor. Opozita ka dorëzuar sot në gjykatën kushtetuese për shqyrtim lëndën e cila ka në përbërje kontestimin e procedurave për riprocedimin dhe votimin e amandamentit 24 të kushtetutës e Kosovës që i hapë rrugë krijimit të gjykatës speciale. Kosova ka marrë ftesë për pjesë e lojrave olimpike që do të mbahen në Rio de Janeiro të Brazilit. Këtë ka konfirmuar kryetari i Komitetit Olimpik të Kosovës, Besim Hasani. Turqia sulmoi pozicionet kurde në kufi me Iranin dhe Irakun. Sulmet ajrore vinë një ditë pasi shteti turk u ballafaqua me një seri sulmesh në kryeqendrën turke Stamboll dhe përreth saj. Edicionin e sotëm e fillojmë me një lajm të mirë për Kosovën. Vendi ynë sot ka marrë ftesën për qenë pjesë e lojrave olimpike në Rio de Janeiro të Brazilit. Këtë ka konfirmuar kryetari i Komitetit Olimpik të Kosovës, Besim Hasani. Tani do të ndjekim një deklaratë e tij të shkurt rreth këtij lajmi. Sportistët tashmë mund të jenë 100% të sigurt se do të marrin në lojrat olimpike dhe unë nga ky vend kërkoj që ata vërtet punojnë sa më shumë me zell, me entuziazëm dhe Komiteti Olimpik nga ona jone ju premtojmë që do të japim maksimumin që të atyre dhe trajnerve, të ju sigurojmë kushte sa më të mira të mundshme në kuadër të rrethanave të mundësive që i ka Komiteti Olimpik i Kosovës. Tani do të ndrojmë temë, do të vazhdojmë me një lajmë rreth gjykatës speciale. Opozita të ditë pasi kjo gjykatë ka marrë dritën e gjelbër nga kuvendi i Kosovës, e ka quar lëndën në gjykatën kushtetuese. Ajo ka kërkuar që të shqyrtuon procedurat që si është bërë riprocedimi dhe votimi i ndryshimeve kushtetuese që i kanë hapë rrugë kësaj gjykate. Kronika në vazhdim në asilë hosi të më shumë. Të ditë pas votimit në kuvend të amandamentit kushtetues numër 24, bashkë me ligjin për dhoma dhe prokurorin e gjykatës speciale, opozita mori një hap kundër këtyre vendimeve. Të përfaqësuara nga deputetet Albulena Haxhiuve të vendosjes, Teuta Haxhiu e AK-së e Valdete Bajrami e Nismës për Kosovën, partitë opozitare ju drejtuan gjykatës kushtetuese. Ajo se çfarë kemi kërkuar nga gjykata kushtetuese, është që ky amandament të shfuqizohet, për shkak se përmbajtja e tij është në shpërputhje me kushtetutën, por të shfuqizohet edhe për shkak të aspektit procedural, sepse nuk janë përfill dispozitat kushtetuese, dhe kemi kërkuar pashtu që i njëjti amandament mos të krijoj pasoja juridike. Tri zonjët opozitare theksojnë se kanë gjetur edhe pikat ku amandamenti bashkë me ligjit për specialen bie ndeshme me kushtetutën e Kosovës. Kontestimi jon ka të bëjë me kapitullin 1, 2, 4, 5, 7 dhe 12. Pra janë njësër kapitush me anë të se cilës ju kemi drejtu gjykatës kushtetuese dhe nuk është këtë qështje që është gjykuar. E dy deputete tjera thonë se me quare në kushtetuese të amandamentit 24 po mbrojnë shtetin dhe qytetarët. Është shkel vullneti i deputetëve në atë ditë dhe kjo na sjell sot këtu pikërisht para gjykatës kushtetuese që të kërkojmë nga kjo gjykatë s'po ku kjo të respektoj kushtetutën. E speciale pra në kuvend, të regon edhe njëherë që edhe komuniteti ndërkomtar nuk po i beson ma kësaj gjykate, po me gjitha ta, ne si deputet kemi shfrytzu dhe drejtën tonë, të drejtë të cilin ne është lejuar pra edhe në bazë regulores kuvendit, po edhe në bazë të kushtetutës së Republikës Kosovës. Pos kësaj opozita thekson se tashme i kam bërë të pamundur në shkrimin e ligjeve për specialen edhe presidentës së Kosovës. Presidentja nuk mund të nënshkruaj një akt i cili është kontestuar nga ndonjë subjekt. Në këtë drejtim, ne si subjekt opozitare kemi kontestuar dhe tani më i mbetet gjykatës kushtetuese që ta udhëzoj presidentës për veprimet e mëtejme. Pas pranimit të kësaj lëndë, gjykata kushtetuese ka maksimalisht 60 ditë për të shqyrtuar atë dhe më pas dhënien e një verdikti. K
Kjo është lënda pare karakterit të tjil që i shkon kushtetueses, që kur Arta Rama Hirizi u bë kryetare e saj, duke zëvendësuar Enver Hasanin. Rreth kësaj teme që kemi dëgjuar dhe në studion e paraprake, do të diskutojmë edhe me mysafirin tonë në studje. Ai do të jetë Glau Konjuca, kryetar i grupit parlamentar të vetëvendosjes, pra me cilin do të diskutojmë rreth kësaj këtij veprimi të opozitës për çuarjen e gjykatës speciale në gjykatën kushtetuese. Ndërsa tani do të vazhdojmë me një lajm rreth dy ligjeve të aprovuara nga Kuvendi i Kosovës me procedurë të shpejtë ditën e miratimit të ndryshimeve kushtetuese që i hapin rrugë themelimit të gjykatës speciale, cilat ende nuk janë dërguar tek presidentja për dekretim. Këtë ka konfirmuar për kallxo.com Arber Vullahiu, këshilltari presidentes Atifete Jajaga. Kushtetuta e Kosovës nuk cakton ndonjë afat për kuvendin që ligjet e miratuara t'i dërgoj të presidentja për dekretim, ndërsa i jep kësaj të fundit 8 ditë afat që ta dekretoj apo ta refuzoj dekretimin e ligjit të dërguar. E nga sot, në mesnat pritet të filloj zbatimi i marveshës mes Kosovës dhe Serbis për njohjen e polisave të sigurimit. Ujdia rritur muaj me parë në Bruxelles para shesh që makinat e registruara në Kosovë të mund televizin e për Serbime me polisen më të pëllë, qëfar e përdorin kur levizin e për Macedoni. Ndërkohë në Kosovë, makinave që vinë nga Serbia u pranohet polisa e sigurimeve që e kanë brenda vendit. Zbatimi i kësaj marveshe ishte para partë e fillon të me 24 korek, por ishte shtyër për 12 gusht. Vendimi ishte marë pasi të dyja palet e kishin akuzuar njëra tjetërën se nuk i kanë kryer përgatitjet e duhura. Deri me tani, për hyrje në Serbi, qytetarët e Kosovës kanë paguar rreth 100 euro për sigurim një mujor të makinës, ndërsa qytetarët e Serbisë kanë paguar nga 40 euro për sigurim dy javor. E kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë se ai kur nuk do të heqë dorë nga ideja për një ditë që ku do të kujtojnë gjitha viktimat nga luftrat e ish Jugoslavis. Sepse kjo është shumë e rëndësishme për rajonin, ka thënë ai. Vučić tha për Kurir se është krenar për këtë iniciativë. Sipas tij, asnjë viktim nuk është më pak e vlefshme se tjerat. Vučić deklaroi se askush nuk duhet të vetë dorë dhe ta mbyll njërin sy, sepse krimet që kanë ndodhur në të gjitha anët. Ky propozim i Vučićit nuk është përkrahur nga liderët tjerë ballkanik, duke e cilësuar si një propozim që tenton të barazojë dhunën dhe represionin e shkaktuar nga shteti i Serbisë në vende tjera të Ballkanit. E tani do të ndjekim një kronik rreth vizitës së zëvendës ministrit të kulturës Recep Hoti në Ranilug, atje ku pak ditë më parë ishte edhe shefi i tij Isa Mustafa. Ai u prit nga kryetari i kësaj komune Gradimir Mikić, i cili kur është pyet se a ka bler një flamur të Kosovës, i cili mungoi në vizitën e Mustafës atje, ai është ndier i provokuar. Ndërkohë Hoti ka premtuar një hall sportesh për komunën e Ranilugut. Pas kryeministrit Isa Mustafa, Gradimir Mikić ka pritur edhe një tjetër zyrtar të lartë nga qeveria e Kosovës. Zëvendës ministri i Kulturës Recep Hoti të martën ka qëndruar për vizitë në komunën e Ranilugut. Ky i fundit u shpreh i kënaqur me punën e kësaj komune pas bisedës që pati më të parin e Ranilugut. Ranilugi është ndër komunat e vetme që kujdeset për të shkuar shkollë fëmijë shqiptar. Edhe pavarësisht se përqindja e tyre mund të jetë e vogël, por është një kujdesje që është shumë e bukur dhe në këtë anë nuk kemi ndëgjuar kur të këtë prash probleme të nacionalitet, të karaktereve etnike. E ndonë së u dukë se patën biseta të mira me zveti, kryetari komunës Serbe as këtëherë nuk e kishte vendosur flamurin shtetror të Kosovës, si kurse bëri ditë më parë, kur në takim e priti kryeministrin Isa Mustafa. Madje ai reagoi keq kur mysafiri i tij u pyet për këtë. Kini u parë mi abdi kryetarit në flamur shtetror? Pa nije ne mogu që të dođe klan Kosova da ne počne da provocira. Znači, mi se bavimo... As për zëvendës ministrin e kulturës, çështja e flamurit nuk u pasi fort e rëndësishme. Ardhmja nuk ndërtohet me flamuj, qofshin ata që dhëtë kushtojnë kaq ose që të kushtojnë miliona, e ardhmja ndërtohet me punë për bashkët.
Ndryshe, Hoti tha se për këtë komunë, Ministria e Kulturës ka në plan e realizimin e shumë projekteve. Ne premtuam që me punë konkrete do të bëjmë edhe ndërtimin e një halën Ranilluk sportive, sepse ky vend kishte aktivitetet jashtëzakonshme sportive të gjitha ngjyrave dhe tjera, dhe këtë vend punëtor duhet mbështetur fuqishëm. Gjatë kësaj vizite në Ranilluk, Recep Hoti është takuar edhe me përfaqësues të shoqërisë civile e OJC sportive rinore të kësaj komune. Flasim tani për një problem që kanë banorët e Krujit të Vitagut në Mitrovicën, kodrën e mitatorëve në falni në Mitrovicën e Veriut. Atyre u është ndaluar transporti papagjes që e kishin deri ditëve të fundit dhe për këtë ata po ankohen në komunën e Mitrovicës. Ka një muaj që këta taksi po kanë më shumë udhëtarë për në kodrën e minatorve. Banorve shqiptarë të kësaj lagje në veri të Mitrovicës, më një korrik u është ndalur transporti papagjes. Pikëtu i Tiranis, edhe në shkues, dhe e nga kodës, ka fikur të Tiranis. Që sa për të tironi të është me bu? Eqja në këmë është me... Një korrik e ka nalë autobusë. Eqja në këmë nga jugu i qytetit për në veri, nuk është edhe i lejt për ta. Kjo taksi është 70 cent, dhe me thonë pisha ti dheri 80 cent. Na që ko, shkojnë, na që s'ko, rrënë. Une përshkoj kom, deri kom të kom thonë, dhe të mrejt, dikosht kom më shku kom, ku të mrejt, dikosht të një nalë. Endalja e transportit i ka dëmtuar goxha shumë këto pak familje shqiptare që jetojnë këto, sidomos për të marrë shërbime shëndetsore. Që të e këmë posë të daktuar, e që va të uoku. Shune. Qa më bo, thash, së muna me që, sa jem e paralizu, jem së mu të pekonve. Kam për ja, taksi nësit shtrejt. Ase, ato bësë ja. Në munges të doktorit në ndim pacientve shqiptar, mundohet ju dalë vetëm këj teknik. Pe që kanë dalë transportin, është në dalë edhe mjeku. Kështu që mjeku në kemë për mujtë kalumë, faktikisht për një. Jo, për në ndit dhejtit faktikisht është ndërprej, arsyjë është për shkak sigurisë. Udhëtimi falas, si e kishin deri tani, ishte jetik për përfaqësuesin e kësaj lagje Gani Hysenaj. Së pare, për shumë është furnizimi me gjona është i morë, se kote të gjitha gjonat është i morë, për shumë që i morëm, na i morëm 51 gore. Edhe transporti ka qenë për para 4 herë në ditë, dhe me thonë për orë 7. Për shkak të transportit, Hysenaj po paralajmëron edhe rrezikun e shkollimit të fëmijëve. Na kena 16 tashëmtarë që i mësojnë të fëmijët tonë, ka në shkollë tonë, për këtyne besa që gjysë arsimtarëve karmonatje e friguan mardhë kam. E shefja e zyres administrative në veri të Mitrovicës, Adriana Hoxhiq, i tha Klan Kosovës me telefon, se transporti është ndalur për shkak të pamundësisë financiare për t'i paguar ato. Kjo e fundi tha se këtë problem duhet ta zgjidhin organet qëndrore të Kosovës. E derisa këta Mitrovicas kanë telashe për levizje në brenda vendit, brenda qytetit e tyre, në përsi Kosovaret kanë probleme për levizje pa viza në vendet e bashkimit e Evropian. Dhe për këtë qështi ka folur eurodeputeti Eduard Kukan, i cili tha se ekziston rrezik i madh nga izolimi i Kosovarve si pasojë mungesës e liberalizimit e vizave me BE-n. Ai shprehet i shqetësuar se procesi i liberalizimit e vizave ka marrë shumë kohë për Kosovën. Shtu ka deklaruar gjatë një interviste për gazetën Zëri, eurodeputeti Slovak Kukan, shteti i të cilit, ende nuk e ka njohur pavarësin e Kosovës. Dëndrojmë tem tani dhe do të flasim për peste arrestuarit në ndyshimin për terrorizëm në rastin e licinit e Badovcit, të cilë ju është vazhduar para burgimi edhe për 2 muaj. Këtë vendim e mori gjyqtarja gjykatës themelore të Prishtinës Altene Murseli. Prokuroria vlerëson se ende ekzistojnë shkaqe ligjore për vazhdimin e paraburgimit. Të gjitha rrethana tregojnë se po qëstët e njëjti do të gjende në liri, do të përsërisin veprat e tila, apo të ngjashme penale thuhet me tejnë e arsyetim. Me vendimin e së hënës nga gjykata, Besnik dhe Enis Latifi nga Mitrovica, Milazim Haxhia nga Rakushi i Stogut, Gazmend Haliti nga Hajvalia dhe Femi Musa nga Fush Kosova, do të qëndrojnë në paraburgim deri me 10 shtator të këti viti. Tani do të shkëputim një blok të shkurt marketingu për të rikëthyrë në studio me mësafirin tonë. Si që paralmudhe me heret, mësafiri ditës e sëndë me është Glau Konjufta, kryetari grupit parlamentar të vetëvendosis, me cilin do të diskutojmë për
veprimin e opozitës për çuarjen e gjykatës speciale në gjykatën kushtetuese. Shikues të nderuar, jemi rikthyer përsëri në studio, siç edhe ju paralajmëruam. Mysafiri ynë i sotëm do të jetë Glauk Konjufca, kryetari i grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje. Zotë Konjufca, mirë se erdhët. Mirë dita. Do fillojmë me iniciativën e fundit, domethënë iniciativën e ditës sot me të opozitës për ta quar për të quar domethënë procedurat e riprocedimit dhe votimit të ndryshime kushtetuese dhe ligjeve për që i çelin rrugë themelimit të gjykatës speciale që e bëri opozita sot dhe po domethënë i dërgoi gjithë komplet lëndën në gjykatën kushtetuese. Ne patëm paralajmëruar që do ta dërgojmë amandamentin e sjell nga qeveria për me ndryshu kushtetutën që i hap rrugë themelimit specialës që do ta dërgojmë kushtetuese. Dhe ashtu siç patëm thënë, edhe sot është realizuar ajo. Tri subjektet opozitare, Lëvizja Vetëvendosje, Aleanca për Armërinë e Kosovës dhe Nisma për Kosovën, e kanë dërgu këtë kontestim të amandamentit të sjell nga qeveria dhe e kanë dërgu në gjykatën kushtetuese. Ne kemi vërejtjet tona lidhur me atë se si ka shku seanca e parlamentit edhe në kuptimin procedural formal, por vërejtjet tona qëndrojnë edhe në kuptimin përmbajtësor, se çka përmban amandamenti dhe çka përmban projekt ligji që u votua për specialin. Do më thënë edhe për nga mënyra se si ka rridhur forma e miratimit të këti projekt ligji, por edhe nëse e ledzojmë përmbajtjen e ti, në kuptimin përmbajtësor, atër del që është e kontestueshme në të dy rrafshet. Dhe një lëndë kemi dërguar sot në gjykatën kushtetuese për ta vlerësuar atë që ka mendojmë ne. Sot e Konjufca, cilat janë pritjet e opozitës sa i përket këti rasti? Po, pritjet tona janë që më në fund gjykata kushtetuese do tjetë në nivelin e dur të profesionalizmit, të cilin nuk e kemi pa një kohë të gjatë. Po, them kështu sepse ka pas shumë vendime të gjykatës kushtetuese deri tash, të cilat kanë qenë shumë problematike në kuptimin e përmbajtjes së tyre. Duke filluar prej heqjes stemës së Prizrenit, jo manin men, para 7-8 vitesh, e deri te vendimi fundit i gjykatës kushtetuese e cila ja garantoi Partisë Demokratike pushtetin me çdo kusht, ne kemi ato pikpyetjet tona mbi gjykatën kushtetuese, që janë pikpyetjet bazuara, për arsye se gjykata kushtetuese ka qenë shumë ndikuar politikisht në vendimet që i ka marrë deri tash. Domethënë, ne kemi dyshimet tona të bazuara se gjykata kushtetuese shpesh është influencuar nga pushteti. Edhe në një farë mënyre, në vend që të funksiononte ashtu siç është e përcaktuar me kushtetutë si një organ i pavarur, i cili qëndron mbi palët, ai ja ka mbajtë anën shumë partisë në pushtet. Dhe më skandalozja ka qenë verën e kaluar, kur ishin mbi 80 deputet dhe qeveria ishte e gatshme, doli gjykata kushtetuese dhe tha kjo është e pamundshme, sepse Partisë Demokratike i takon pushteti. Kjo është e pa precedent, kjo nuk ndodhë në asnjë vend të botës. Ne prej asoj kohë edhe kemi vizituar disa shtetet të tjera dhe kur ua kemi treguar edhe ekspertëve të ndryshëm apo deputetve në për rastet ndryshme, për shembull herën e fundit ishim në Slovaki, atje e kishim pasur të njëjtin rast si kur ne. Ishin bërë të gjitha subjektet politike për të arzuar atë partinë e korruptume në pushtet dhe ja kishin arrit atje. Mirë po të ne, ndryshimet kanë qenë të pamundshme për arsye se kjo është ajo që quhet uzurpimi i shtetit. Kjo është tipike për gjykatën kushtetuese, do të thotë kur është e influencuar politikisht dhe merr vendime që shkojnë në funksion të pushtetit aktual, jo në funksion të së vërtetës dhe një gjykimi racional e objektiv, por në funksion të zgjatjes pushtetit për Partinë Demokratike, e cila është në pushtet siç dihet prej vitit 2007. Kemi pas ndryshime në gjykatën kushtetuese. Sot nuk është me Enver Hasani, kryetari kësaj gjykate, është një grua, një zonjë. A mendoni se do të ketë ndikim, po them për të mirë, që momentalisht në kryet e kësaj gjykate nuk është Enver Hasani, cilën ju si parti, po edhe parti tjera opozitare e kanë akuzuar shumë
rreth këtyre rasteve që i përmendet edhe jo. Në të vërtet, afera e zotit Hasoni vetësa i ka shtu hijen e zezë për këtë gjykatë, për arsye se në kryet kësaj pas ka qenë një njeri i cili ka bërë një mashtrim të papranueshëm, ka bërë, domethënë, manipulim me fondet publike të Republikës Kosovës dhe ka vjedhë para në një farë mënyre, para të taksa paguzëve të Kosovës, po flitej për 70.000 euro, më duket. Dhe aq më tepër i ka vjedhë këto para kur ka qenë në kryet të rektoratit dhe një njeri i cili duhet ta mbronte integritetin e institucioneve tona arsimore, në këtë rast institucionit më të lartë të arsimit në kuptimin e universitetit, ai njeri në vend që ta bëj këtë është marrë me malverzime materiale. Dhe është për të ardhur keq se si pikërisht ky njeri më pastaj prej vetë pushtetit është shtyr në drejtim të meqeni pari i gjykatës kushtetuese. Dhe nuk është rastësishme prandaj që një njeri me kredibilitet kaq të dyshimt, si kur zoti Hasoni, nuk është e çuditshme që ka marrë edhe asi vendime verën e kaluar dhe ka qenë këmbgulësi më i madh që pushteti patjetër t'i takoj Partisë Demokratike, edhe pse ajo ishte e vetmuar, kurse të gjitha subjektet politike ishin bashkuar që t'ia japin një drejtim tjetër Kosovës. Pra, vetë përfundimi i zotit Hasoni në këtë aferë, mendoj që vetëm sa e ka dëmtuar edhe më shumë reputacionin edhe ashtu aspekt mirë që e ka pas gjykata kushtetuese deri tash. Megjithatë, a pritni ndryshime me që Enver Hasoni nuk është më në kryet e kësaj gjykate? Ose a ja ka vlejtë që të bëhet kjo veprimi opozitës duke pas parasysh gjitha vendimet e mëhershme, po duke pas parasysh edhe ndryshimet që ka ndodhur në këtë gjykatë, në kryet saj realisht? Po ne gjithmonë shpresojmë për më mirë. Kjo është edhe në natyrën e njeriut që shpreson që për një mend gjykata kushtetuese të vi në atë nivelin e vetë të jetë ashtu si duhet një institucion i cili e ka për detyrë me mbrojt kushtetueshmërinë në Kosovë edhe mos me leju gjërat të cilat e shkelin kushtetutën në kuptimin e rregullave dhe procedurave që janë elementare për funksionimin e shtetit. Sepse në momentin kur ndodh kështu dhe kur suspendohet kushtetuta, në momentin kur ndodh, sikur që ndodhi me gjykatën speciale në Kuvend të Kosovës që qeveria nuk e respekton një vendim fuqiplot të kuvendit, sepse e kishtë erzuar njëherë kuvendit gjykatën kushtetuese, këtë gjykatën speciale, atëherë vim deri te një fazë shumë problematike në Kosovë këtu, në një fazë politike, e cila është një qeveri e cila funksionon pa rregulla. Ju e dini se thelbin politikës parlamentare në një vend ja jep relacioni që ndërtohet me kushtetut, mes kuvendit republikës edhe mes qeverisë, mes ekzekutivit edhe institucionit më të lartë ligjvënës në vend. Kur ky raport thehet, edhe kemi tash një relacion të njëanshëm, kur qeveria vendos çka të dojë, vetëm pse thot që një vendim i kuvendit i caktuar nuk i pëlqen, atëherë kjo është shumë problematike sepse i ngjon edhe anarkisë edhe diktaturës në të njëjtën kohë. Anarkisë sepse suspendohet çdo rregull, nuk ka rregulla, thot qeveria, shteti jam unë, rregulli jam unë, ligji jam unë, nuk ka kundër balancë, nuk ka drejt peshim më, gjithçka është nënën e qeverisë, edhe qeveria bën çka të dojë, po është njëjtën kohë edhe diktaturë, sepse qeveria absolutizohet në një farë mënyre edhe nuk i intereson më, nuk kufizohet për asnjë institucioni tjetër. Nuk kufizohet prej gjyqësorit, sepse e manipulon gjyqësorin, e ka në ngrosht, e ka në dorë. Nuk kufizohet prej parlamentit, sepse nuk i respekton vendimet e parlamentit, dhe kështu unë mendoj që nuk kam se si ta quaj përpos një sistem të diktaturës qeveritare që po instalohet në Kosovë, e cila është një lajm shumë i keq, me thënë të drejtë. Zoti Konjuca, a mendoni se kryetarja e ri e gjykatës kushtetuese Arta Roma mund t'ja kthej pavarësinë këtij institucioni edhe ta sjell, po them, në atë nivel, në atë vend ku edhe duhet jetë? Problemi është se edhe në vendimet e kaluara nuk e kam parë zonjën në fjalë të ketë dalluar prej atij interpretimit në fund të rrymës qendrore që ka ekzistuar gjithmonë në gjykatën
kushtetuese. Kemi pas pra interpretimin bizotrues, edhe unë mendoj që zonja në fjale, që le ta shudhesh me gjykatën kushtetuse, ka qenë e konformuar për brenda asoj rrymës qëndrore të interpretimit që i kanë zirë gjykata kushtetuse. Pra nuk shon do një dalim. A do thot që nuk pritni shumë? Po, nuk është se presim edhe shumë, mirë po gjithmonë do t'jesh në kryet e detyres për me i sfidu këto që pëndodhin në Kosovë. Nuk është e papranueshme që ta pranojmë këtë diktaturë qeveritare dhe do t'a luftojmë me çdo mjet që e kemi në dorë. Unë edhe atë ditë në kuvend kam thënë që është rreziku që i kanë ozët Kosovës është që përmes kësaj synohet të mbytet opozitarizmi në përgjithësi në Kosovë. Sepse ju e dini që kuvendi është shtëpia e opozitës. Opozita nuk është në pushtet, kur. Opozita për nga definicioni është në parlament. Aty funksionon, aty e ka vetëm një instrument të fuqis, opozita e ka parlamentin. Pra, në përmjet fjales, në përmjet argumentit, në përmjet fakteve, me u mundu me bind deputetet e ndërgjegjshëm të opozitës që të mos votohen vendimet të cilat janë të dëmshme për vendin. Dhe ne herën e parë ja arritëm këtë gjë. Por tash problemi është që qeveria del edhe thot nuk e pranoj vendimin e kuvendit, duhet votohet sërish, tash im tha që i mbledh deputetet e ti, kam burimet sigurta të brendshme nga një deputet i Partisë Demokratike, se hash im tha që atë dit i ka kërcnuar deputetet e ti se me mosvotimin e specialës shkuhet në zgjedhje me një herë, dhe në zgjedhjet e arshme e tëra çfarë mund të bëjaj, është që njerëzit cilë të votojnë kundër specialen, të mos i përfshi në listat e arshme elektorale të zgjedhjeve që do të mbashin. Pra është një farfur me shantajit e kërcnimit dhe kjo nuk më mërmenja që është në regullë. A ja ka vlejt që opozita të bëjnë një vëprim të tilë duke pas parasyshe edhe vetë po thoni që nuk keni pritjet mdoja edhe nuk është që i besoni aqë shumë gjykatës kushtetuse edhe pse tash në kryet saj është dikush tjetër? Po shikoni njeri ju duhet të bëjtë të gjitha dhe nuk duhet të lëmë asë një hapsirë të vogël që edhe qytetarët po edhe ju gazetarët për shamot në thoni po pse nuk e provuat edhe këtë. Dhe tëtë është rëndësishme që njeri ju t'i shtirë mjetet gjatë veprimtarisë t'i politike. Edhe mjetet tona kanë qenë që ne kundërshtuam në kuvend, kemi bërë shumë përpjekje, kemi bërë shumë takime edhe me këta deputetet që e votuan për her të parë kunder për të tentuar që t'i bindim ata që të mos e ndryshojnë qëndrimin e tyre, që e këshin dhe në herën e parë. Kemi bërë konferenca, kemi bërë debate me dhjetra, kemi dhe në argumentet tona, dyher jemi paraqit me fjalimet tona për kunder specialës, edhe kjo ka përfunduar, tash ato që kanë mbetur, si metodat që i kemi ndorë, është edhe që t'i drejtohemi institucioneve, nëse kanë mbet institucionet të pavarura, dhe që janë përmbi qeverin, e përmbi parlamentin, dhe që e vlerësojnë relacionin me styre, që t'a vlerësojnë këtë vendim të padrejt në mënyrën se si është marë në kuvendin e Republikës Kosovës. Po protestat, dhe me dhe njëni si parti që keni protestu për shumë e shumë qështje. A mund të ketë protesta kundër specialisë? Pse nuk ka? Pse nuk e jeni përdur edhe këtë formë? A nuk ka qenë mos pajtim edhe me parti tjera? Kjo ka qenë fillimisht iniciative këtyre veteranve të UÇK-s. E kanë organizuar, ata kanë marrë iniciativën për me organizu protestën e parë, që ishte atëherë kur votua për herën e parë specialja. Dhe ne e patëm bështetur me aktivistët tonë. Ne ju kemi thënë aktivistëve që të dalin në protestën e veteranëve, dysa për e tyre kanë dalë, edhe subjektet tjera bashkë me dysa qindra veteranë, për me kundështu specialen, edhe herën e dytë dalën më pak, ishte një numër me i vogëli veteranëve, por ne nuk e kemi konsideru të mundshme organizimin e një proteste për specialen, ashtë më tepër që të mos interferonim me veteranët, ne më shumë e kemi po të arsyshme që t'i bashkangjitim një proteste egzistuse. Atave që kanë thirë, kështu që dy protesta të një koshme nuk më rëmeja që ka qenë arsyshme. Zoti Gonjusa, flasim pak për atë ditë kur edhe u votua, dhe më thonë, u votua ndryshimi i kushtetutës, u votua në dy ligjet, dhe më në pjesën e seancës kur jo nuk eshit në salë. Edhe ata deputet nga PDK-ja që votuan kunder, veprimin e opozitës e konsideruan pak sa qyqar,
Për faktin se ju nuk keni votuar as pro, as kundër, as keni abstenuar, thjesht nuk keni votuar fare, që të paktën sipas tyre është një farë akti jo shumë okay, jo shumë në rregull, për shkak se ju s'jeni pjesë e po them e atij asaj historie kur ka ndodhur gjithë ky proces. Kështu as ju nuk figuroni as kundër as si pro, as si kundër, as si abstenim, thjesht nuk keni votuar. Si e komentoni një diçka të tillë? A ka qenë në këtë rast fundot mund të kategorizoja vendimet që shmerën në parlament në katër, le të themi, në katër nivele. Të votosh pro gjykatës speciale, do të të pajtosh plotësisht me të. Pak më i but është të abstenosh për gjykatën speciale. Më i fort është të votosh kundër. Kjo është kategoria tretë. Por më shumë të kundër është mos e legjitimosh fare procesin. Mm-hmm. Sepse këto të trija me gjithat të regojnë që ti po pajtuhësh që ajo të hedhët në votim. Unë të po thu, unë pajtuhëm që është hedhër në votim, po unë do të votoj kundër. Ne nuk kemi pajtuar fare që të hedhët ajo në votim. Pse? Sepse ka pas defektet më dhaja. Gjykata speciale është gjykata një anshme. Mm-hmm. Do të gjykoj qlirimtarin, jo okupatorin. Do të gjykohen komandantët e UÇK-s, figurat e UÇK-s. Po ndërtohet një gjykatë vetëm për UÇK-n. Kjo nuk ka ndodhur kërkon në botë që të gjykohen çlirimtarët për para okupatorëve. E dyta është që kushtetutat ndrohen në përbotë. Kjo nuk është e pazakënt. Mm-hmm. Por kushtetutat në përbotë ndrohen me qëllim të rritjes edhe forcimit të suverenitetit. Nuk e di ndonjë vend në botë i cili e ndryshon kushtetutën e vetë për me zvoglu sovranitetin e vetë. Kjo ka ndodhë në Kosovë me gjykatën speciale. Ne e kemi rrudhë sovranitetin tonë, në cilin fush, në fushën e gjyqësorit. Mm-hmm. Gjyqësori është njëra pej instancave fundamentale të sovranitetit politik të një shteti. A e ke drejtësinë e pavarur dhe a është drejtësia unike, kjo është njëra prej shtyllave të sovranitetit. Sepse njëri prej pushteteve, për i tri pushteteve, pra legislativi, ekzekutivi dhe drejtësia, ne të këtu të drejtësia, në këtë pushtetin e tretë, ne po dëmtohemi edhe po rrudhët sovranitetin. Në qëfar kuptimi? Në kuptimin që do të krijohen tri hapsira të reja, të cilat nuk do të jenë kontrol të Kosovës. Do të mbushen me gjyqtar të huj, ndërkombëtar në kuptimin që gjyqtarët dhe prokurorët do të jenë, nuk ndalohet me qenë kosovar, thuaj se me qenë Kosovar a priori dvihet në pikpytje kredibiliteti profesional. Do më thonë, me qenë Kosovar nuk më nëshë me nda drejtësi, nuk dënë me nda drejtësi. Do më thonë, kjo është fyrje shumë e modhe për shtetin e Kosovës. Edhe ta shkryohën në nivel të gjykatës supreme, të themelores edhe të apelit, kryohën tri hapsira të pakontrolume për shtetit Kosovës. Do të thotë, ne po humbim sovranitet me gjykatën speciale. Dhe kjo nuk është dashur fare të hedhet në votim atë ditë në kuvend. Më hani diçka që realisht deputetja PDK-s që votoj kundër ganimit e Musliu edhe në parlament atë ditë, po edhe në këtë studio e konsideroj si qëqar. Nuk e mendoni se ishte veprim qëqar? Po unë mundova me shpjegu që është ato nivellet, po dyshoj që ganë një atë do t'i kuptën të këtu. Po përmendet se kjo gjikot do të gjikoj ushtrinë qlirimtarët Kosovës, individ, pjestarët e ushtrinë qlirimtarët Kosovës, ndërkohë ishen po ata njerë që dikur kanë qenë në kryet e kësaj ushtrije, që kërkuan mbështetje, e mbështetën, kërkuan nga deputetët e partive të tyre që të mbështetit. Si shpjegohet kjo, zoti Konjunksa? Po, kjo mund të shihet nga disa aspekte. Aspekti parë është që shumë njerë që kanë qenë në ushtrinë qëllimtare të Kosovës dhe që kanë dhënë një kontribut të çmushëm gjatë viteve 98-99, por edhe që më herët kanë pasur trashëgimi të legalitetit, të përpjekjes për çlirim, të sakrificës personale po edhe familjare, pas vitit 1999, kanë përfundu në krimet të paqës. Çka do të thotë kjo? Kanë fitu shumë pushtet, në emën të asoj që kanë qenë në UÇK, e më pastaj kanë bërë manipulimet ndryshme, që nuk kanë lidhi me UÇK-n edhe nuk kanë lidhi me luftën, mm-hmm, e cila ka qenë e drejtë. Tash, këta të cilët janë futur në korrupsion, edhe janë bërë politikanë të mëdhaj, edhe që kanë qenë bartës të procesit qlirimtar në Kosovë. Këta bashkësia ndërkombëtare
ju qoset përmes dosjeve të korrupsionit dhe Uleksit. Po thoni se janë në një farë forme të kushtëzuar, po, të shantazhuar. Pra, ata prej një politikani të tillë, unë nuk pres që me qenë ai politikan i lirë. Ai nuk është politikan i lirë. Ai është një pushtetar i robruar në hajnin e vet. Pra, kam bërë vepra shumë të këqija, të cilat uadin të gjithë, uadin e Uleksi, bashkësia ndërkombëtare, dhe më pastaj qojnë në negociata me Serbinë, dhe ata nuk mund të mbrojnë interesat e Kosovës. Ata bëjnë koncesionet mëdhaja, lëshojnë peshë shumë, sepse e kanë gjithmonë një vegëz në kuptimin e korrupsionit dhe dosjet e tyre, ashtu që të mos nxjerrën prej sirtarëve, këta janë gjendje që të surfojnë me negociata me Serbinë, të rinë pushtet, të jenë më të dashurit për bashkësinë ndërkombëtare. Edhe me gjykatën speciale ka qenë e njëjta. Pra, në momentin kur këta kanë thënë që jo, ne nuk do ta votonim gjykatën speciale, atëherë kanë qenë në rrezik me dalë disa dosje të tjera. Unë nuk mendoj që këta njerëz mund të shpëtojnë korrupsionit, prapse prap. Mm-hmm. Sepse këta vetëm sa po e shtyjnë punën e tyre që të mos dalin në gjyq për korrupsion. Po mendojnë të gjorët se nëpërmjet kësaj i shpëtojnë dosjeve dhe manipulimeve që i kanë bërë pas luftës. Mirë po, krejt defekti është që një shtet nuk është serioz atëherë kur nuk i trajton këto çështje vet. Me vetë faktin që qytetarët e Kosovës po mendojnë që specialja do t'u zgjidhë gjitha problemet, bile një ditë kena me fillu me mendu edhe që punësimin pas ka me na i zgjidhë gjykata speciale, kjo është një farë simptome që populli i Kosovës është lodhë shumë, mirë po në të njëjtën kohë, po atë sa është lodhë edhe është dëshpru edhe i ka hub shpresa. Në farë kuptimin, kuptimin që nuk menon që vetë institucionet e Kosovës kanë kapacitet me sjellë drejtësi edhe mi fut hajnat në bërg. A ka orë gjykata speciale si rezultat i këtyne veprave të këtyre njerëzve që po thoni, apo ka qenë edhe dështim i sistemi drejtësisë në vend përgjithësi? Në përgjithësi, unë mendoj që është një lloj i kush e ka përgjithësinë le ta shtrojmë pyetjen për gjykatën speciale. Pse po na themelohet kjo? Mm-hmm. Përgjithësia është vendore dhe ndërkombëtare. Mm-hmm. Ndërkombëtare është në nivelin e gjitha misioneve që kanë qenë në Kosovë dhe që e kanë pas kompetencë krimet e luftës. Për shembull, UNMIK-u dikun i ka pas 1200 raste në trajtim. Në anën tjetër, UNMIK-u e pa të bërë një gabim të papranueshëm, por të cilin nuk e ka kundërshtuar Hashim Thaçi as politikanë të tjerë të UÇK-s. Jam pajtu me atë vendim të UNMIK-ut dhe kjo ka qenë shumë keq. Cili ka qenë vendimi i UNMIK-ut? Që të mos ngrihen krimet sërbe të luftës në Kosovë. Edhe ju e dini që UNMIK-u i ka shmon krimet sërbe të luftës në Kosovë. Pse? Me arsyen që po të fillohen të dënohen sërbet, atër do të rebelohesh në sërbet dhe nuk do të kishte pajtim ndëretnik mes popujve në Kosovë. Pra, kanë thënë që lejeni këtë qështje, anash, të mos e prekim, mirë po nuk mund të ketë pajtim mes popujve në Kosovë pa u rregullu çështja themelore e raportit mes Serbisë edhe popullit shqiptar të Kosovës. Cili është ky raport? Ky është një raport mes agresorit, okupatorit, shtetit gjenocid edhe popullit dëvuajtur e të sakrifikum të Kosovës për më shumë se një shekull, për me fitu lirinë më së të drejtë. Pra, ky raport nuk rregullohet pa u vendos barazia. E barazia nuk mund të arrihet pa u dënu kriminalet. Kriminalet e luftës që sërb, të cilë kanë qenë të mobilizumë në Kosovë. Ata dijen me emën e me mbjemën, janë dokumentet e Ministrisë Punët Brendshme të Sërbisë, dijen batalionet, dijen njësitet, dijet kush ka qenë për gjedz për set cilin masakër në set cilin fshatë Kosovës. E në Kosovë janë bërë 274 masakra të mëdhaja për i pushtetit Miloševiqit. Qka është ma skandalozja? Kuvendi dhe mazhoranca adet nuk e votoj rezolutën. Mm-hmm. E cila i dënon këto krimet Sërbis. Edhe ne kemi hyrë në histori njërë të tërpshme, si një kuvendi cilin vitin 2015. I jep drit jeshile gjykimit edhe ndëshkimit të UÇK-s, por nuk e votën së pari një rezolutë e cila duhet të dënon gjenocidin Sërb. Pra, gjërat e ka një farendi. Rendi është që së pari duhet të dënohet gjenocidi Sërbis në Kosovë. Nuk kemi enda asë një dokument që e dënon zyrtaresht gjenocidin e Serbisë. Plus që rezoluta ka pas disa masa shumë të rëndësishme që do të dojtë i merte qeveria Republikës Kosovës. Për shembul,
Ne aty kemi thënë që të mblidhen gjitha faktet e krimeve, masakrave, maltretimeve, çnjerëzore, gjumtimeve, dhunimeve, dëmeve materiale, të shtëpive, të pronave, gjithçka që ka ndodhur në Kosovë, dhe t'i bëhet një padi shtetit Serbisë. Kjo do t'a obligon të qeverinë për këtë gjë. E unë e di që mas shumë t'i kësoj gjëje i ka ik lidhja demokratike e Kosovës. Sepse e ka Isa Mustafën atje në krye. Çka do të thotë kjo, se Isa Mustafa nuk ka fuqi? Po jo, Isa Mustafa është shumë i jetur me dënuçëkën, po jo shumë serbin. Pse mendoni që është një qëndrim i tillë i zotë Mustafa, kur dihet se ai është në koalicion me një parti që ka dalë nga UÇK-ja, ka dalë nga lufta? Po kjo parti që ka dalë nga UÇK-ja është largu shumë nga UÇK-ja. Dhe nuk ka lidhje më me UÇK-n. Këta shumë prej tyre kanë qenë, disa prej tyre kanë qenë njerëz shumë të mirë, patriot të zot, po të cilëve kur ju ka ardhë mundësia për më bo shumë të fuqishëm politikisht, edhe me marrë vendime shumë të rëndësishme, edhe mi pas milionat e Kosovës në përdorë, nuk janë gjithë mirë, edhe kanë dështu. Zoti Gonjusa, shkurt një koment nga ju për çështjen e listave. Dhe më në kemi pas do lista që jenë publiku nga Zoti Milajm Zeka, një gazetar, pasaj ka pas edhe lista që jenë bëtu edhe në disa portale me pak ndryshime, pak a shumë të njejta, dhe më thënë, si a mendoni ju që këta emra do t'jenë në të akuzuar, në kuptimin të dyshuar që do të mirët, me cilë do të mirët gjykata speciale, apo si koment juaj për këto lista që jenë publiku? Ta shdo ta bëjmë një analizma të thellë, se si ka shku këtë këtë proces. Ju e dini që në fillim të projekt ligjit për specialen, e ke një nen. Kjo është një neni i parë, i cili thëtë fushveprimi gjykatës speciale, e ka emrin neni. Aty të fushveprimi gjykatës speciale thëtë, gjykatës speciale do të themelohet që me prioritet të merret me një raport të miratuar nga Këshilli i Evropës, që është raporti i Dick Martit. Aty në raportin e Dick Martit, ju i keni emra. Po. Nëse gjykata i përmbahet këti neni, atër i keni emra. Nuk ka që ka me spekulu, as Milajm Zeka, as kërkush. Nëse kjo është e vërtet, dhe gjykata do t'i përmbahet asoj fushë. Tash, është një dalim mes asoj që thot ligji, edhe nëse e shohim nga kjo fush veprim, gjykatën speciale, edhe nga raportin nëse po të kujtohet i Clint Williamsonit. Në raportin 7 faqësh, në atë raportin e shkurt, se thuhet që është edhe një raport i gjatë, ma shumë se 100 faqë, po kjo e ka përmbledh, publik është vetëm 7 faqë. Në atë raportin e Clint Williamsonit, 7 faqësh, aty thuhet që, dhe më thënë, shtridja për krimet të caktuara do të ndodhë për të i luftës, edhe ashtu, gjykata speciale ka veprimtarin e saj kohore për gjykimin e krimeve deri me 31 dhjetor të vitit 2000. Që në kupton që do të projbjem, pe janarit 98... Do të përshie dhe krimet pas, që ka ndodhë pas... Tash, asë kush nuk e din dhe është krejtë si shte pa qartë, mirë po, shumica e kanë thënë që do tjetë vetëm për krimet e luftës të supozuara në raportin e Dick Martit. Në raportin e Dick Martit kemi cila o tema qëndrore raportit Dick Martit? Trafikimi organeve. Vetë raportit Dick Martit e ka një titull caktum. Thuhet, trafikimi i organeve në Kosovë dhe trajtimi çnjerëzor. Qështu quhet raportit Dick Martit? Do unë i kena dy kategori në raportin e Dick Martit. Trafikimi në organeve edhe keq trajtimin e njerëzve. Do më thonë dhunimet e maltretimet e... E tash, nëse i qëndrojmë raportit të Dick Martit, këtu janë qëtu qështet kryesore. Dhe kjo është arsyja pëse është gabim. Edhe arsyja tjetër është që ju e dini që raportit Dick Martit ka shumë të dhëna nga Serbia. Ju e keni po aty njëra ndërpikat thëtë, si pas krye prokurorit të prokurorit specialeve të krimeve të luftës në Serbi, zotit Vekareq, kanë ata imazhe satelitore, tash Serbia pretendon që ka imazhe satelitore për varreza masive në Shqipëri. Kështë që janë të sërve, të cilë t'i kanë marë, i kanë qua atje me një farë shpijet verdë, javë kanë masakru organet, javë kanë zera, i kanë shite, që ka po dionë. Dëmë thonë, tregimet ma të trishtushme.
E kjo është shumë e dëmshme sepse kjo është qëllimi është që të diskreditohet lufta e drejtë e kombit shqiptar, atëherë që të krijohet një version i ri për çka ka qenë lufta në Kosovë. Të gjitha versionet e luftës në Kosovë i ki pe imazheve në CNN, me atë imazhin ma preks ka qenë ajo fotografia Valmirit vogël, 2 vjetë me cuclën edhe i përgjakur pe i forcave të Sërbisë, ajo ka të qarkullunë për ketë botën, ajo i ka shty qytetartë përëndimorë në për në Paris, në Berlin, në Londër, mimu sheshet e tyne kunder pushtetit agresiv edhe genocidal të Miloševićit. Edhe populli i Kosovës ka qenë në rallë të tëra në egzod, duke ikur nga vendi tyre, duke u kështrajtuar, duke u vrar. Kjo ka qenë imazhi. Tash, këti imazh po dojnë me ndryshu. Qysh me ndryshu? Nuk është kjo e vërtet. Populli shqiptar ka qenë majtë mërshmi, që i ka marë sërbët, javë ka hjek organet, ka që i ka shqit. E, sërbët kanë qenë viktima. Edhe tash, t'ja kryojmë edhe një kontekst të drejtsis këti verzionit të ri. Ashtë një farë pretendimi për kjo shumë kesë, shumë rëzëkshme. Mes Serbisë dhe... Jo, kjo nuk është barazi tash. Tash është me këthy për mbës. Me këthy për mbës situatën. Prej qëllinimtarit, kombi shqiptari ka pas dy veti. Në për fotografi, kështu, imazhi elementari kombi të shqiptari, 98-99. Ka qenë ajë që për mbron vendin e vetë dhe ajë që për masakrohet. Për masakrën Miloševićin. Tash, qëli është imazhi i kombit shqiptar në vitin 2015, i kombit shqiptar të Kosovës? Këta është korupcioni edhe pamundësia për me dit me qeveriz vendin e tyre edhe në krimet e të mërshme që këta i pas kanë bo gjatë luftës në Kosovë. Kjo nuk nga konvenan as pak. Zotë Gënusa, një komend shkurt rreth ligjit për shtetin që do t'ju ofroj shteti të dyshuarve që do t'jen që do trajtohen realisht nga gjykata speciale shkurt, e pasaj do t'kaloj me një tim tjetër, nuk kemi edhe shumë kohë, kështë që t'kisha lujtë sa me shkurt. Si e komentar jetë? Po ligji, po shikoni tash kjo është, sikur me thonë, do një farë kozmetike, masi o kryuaj procesi kryesor. Cila është kozmetika? Tash, masi përgjykuj mu që kënë, mi pas këta familjarët biletat papare, edhe me shkuhe mu këthyhe, hargjimet që a i kanë diçka. Do më thonë, ty po të gjykoj, ti je fajtor, po të në penjolos luftën shlimtare, po pare të këna me ti hek. Adhen kjo është, sigur me thonë, kur gjo një farë mundësie për me regulu me një veprim shumë të vogël, atë dëmin që është shumë i madhë dhe i pari kuperu shumë. Zotë Gënusa, do të kalujmë një qështje tjetër. Kemi pas bashkëpunime e gogjat shumë të mes partive opozitare përfshije dhe kjo e sëtmje. Desha di, a po kryuat një frym që ndoshta në një të ardhme, po flasë në zjedhe të ardhme, kur do që mund tjena të otë, parakoshme apo të regullta, të kemi një koalicion gjërë mes partive opozitare? Me ardhjen e lëvizjesve të vendosin kryet të opozitarizmit, unë menej që është rritë kualiteti i opozitës në përgjësi. Dhe dalimin mund të bënim me mandatin e kalumë, kur ka qenë lidhja demokratike, partia ma e madhe opozitare. Opozitarizmi në mandatin e kalumë ka qenë shumë i dëptë. Jo e manin men. Shumicën e vendimeve, LDK-ja ja votoj këtë qeverisë. Edhe qeveria asë njëherë nuk e ka një vetën e sfidume, ndonë se i ka pas vetëm 64-5 numra. Kurse opozita i ka pas 55. Ka qenë shumë relacion i ngusht. Mirë po, lidhja demokratike e Kosovës ka qenë shumë pasive, shumë e fjetur, edhe duke u pajtuar në shumicën e veprimeve të soj me partinë demokratike në Kosovë. Ta është lëvizjave të vendosje, po e organizon opozitën në përgjësi, po e koordinon veprimin e soj opozitor, edhe ndonë se i kemi vetëm 31 numra, shumë ma pak sësa opozita e kaluar, jemi ma vërmenja shumë aktiv, ka një dinamik opozitore në Kosovë, po e sfidojmë qeverinë shumë shpesh. A mund të ketë një koalicion të mundshëm? Ka pas edhe protesta, kemi ndru edhe ministra, reagim qytetar, bashkë me veprim opozitor mrena parlamentit, edhe po shkojmë në një bashkëpunim shumë në ngushtë, si opozit. A mund të pritet një koalicion? Për këto nuk kemi biseduar ende. Do të ketë takime në të ardhmen se kur të vijë qështja e zgjedhjeve, s'pedi, kur të afrohet qështja e zgjedhjeve. Një pytje të fundit, zotë një konjumësa, shumë shpejt do të vijë një ambasador i ri i Amerikës në Prishtinë. Mardhenet e juaja me ambasadorën me hershme nuk kanë qene dhaqash të mira.
A keni një mendim për ambasadorin e ri? E njihni? Dini diçka rreth tij? Ambasadorit të ri dëshiroj mirëseardhje në Kosovë. Nuk kam dëgjuar kështu në kuptimin si figurë publike shumë për të. Mirë po, mendoj që të gjithë ambasadorët që kanë orë në Kosovë kanë qenë të tillë, jo shumë të njohur në vendin e tyre. Nuk kam lexuar diçka për të, për veprimtarinë, cili është background i tij, as intelektual, domethënë as profesional, as partijak, apo karrierën e tij si diplomat. Po, nuk kam dëgjuar diçka të tillë për të, por tash para sa të vij ai, do të interesohemi më shumë edhe ta dim se me kën kemi të bëjmë, cila është bagazhi i tij politik e kështu me radhë. Zoti Gjunjusa, faleminderit që ishit në studion e Infomagazinës. Shikues të nderuar, ne do të vazhdojmë me lajmet e tjera, do të sillim një kronik nga bota. Në Turqi është dhënë lamtumira e fundit oficerit që humbi jetën dje nga sulmet që pësuan në Stamboll nga disa grupe kurde, ndërkohë sulmet e turqëve ndaj caçeve kurde kanë vazhduar edhe sot. Ndjekim një histori nga Arbresh Shpoti. Senior members of the Turkish government, including President Erdogan, po japin lamtumiren e fundit. Antarë të lartë të qeverisë turke, përfshirë edhe vetë presidentin Recep Tayyip Erdogan, të martën morën pjesë në funeralin e oficerit që u vra të hënën në sulmin terrorist në stacionin policor në Stamboll. Oficeri ishte njëri nga 8 viktimat e valës së dhunës që goditi Turqinë brenda një dite. E që për gjithë këtë, u fajsua Partia Punëtore e Kurdistanit. Shkaki i kësaj gjendje alarmante që ka përfshirë shtetin, ushtria turke deklaroi të martën se ka sulmuar 17 caqe të militantëve kurd. Në shënjestër të avionëve luftarak, kësaj herë ishte provinca në kufi me Iranin dhe Irakun. Në fakt, këto nuk janë sulmet e para të shtetit turk që ndërmerr ndaj popullatës me kompsi kurde. Sulme si këto jo vetëm ndaj kurdëve, por edhe ndaj kryengrecëve të grupeve majtiste, Turqia kreu qysh prej fundit të korrikut. Muaj ky, kur shteti turk deklaroi luftë të hapur nga ajri edhe kundër shtetit islamik në Irak e Siri. Autoritetet amerikane kanë shpallur gjendet e jashtëzakonshme në Ferguson të Missourit pas përleshjeve me armë zjarri gjatë përkujtimit të një vjetorit të vrasjes së 18 vjeçarit me ngjyrë Michael Brown. Të dielën, një i ri identifikuar si Tyrone Harris. Mickey Brown mbeti i plagosur gjatë shkëmbimit të zjarrit me forcat e policisë. Protestat janë përqendruar në qytetin e St. Louis, aty ku banonte i riu me ngjyrë që u vra nga një polic një vit më parë, edhe pse nuk ishte i armatosur. Vrasja e tij shkaktoi një val protestash antiraciste në të gjithë Shtetet e Bashkuara, ndërkohë që autoritetet u detyruan disa herë që të dërgojnë garden kombëtare për ta mbajtur rendin në këtë qytet. Kthehemi në vend dhe flasim tani për sport. Menaxheri i dy bokserëve të njohur shqiptar, Nuri Seferi dhe Haxhi Krasniqi, do të merret edhe me futbollist. Bile Luan Drisha i ka hapur një faqe në internet ku lojtarët e rinj mund të dërgojnë videot e tyre për të treguar talentin që kanë në këtë sport. Në botën e boksit janë në mesin e më të mirëve. Por, Nuri Seferi e Haxhi Krasniqi, për pak kohë, ka gjasë që të shoqërohen edhe nga shqiptarë të tjerë të suksesshëm, vetëse në një sport tjetër. Menaxheri i tyre, Luan Dreshaj, tashmë ka zgjeruar veprimtarinë edhe në botën e futbollit. Futbolli ka qenë gjithmonë një lloj tjetër i sportit, cilin e kam dashur shumë. Edhe vazhdimisht unë kam qenë, domethënë, në kontakt me futbollin. Edhe fal një bashkëpunëtorit tim, një miku tim, i cili ka qenë ish drejtor në një ndër klubet e mëdha të Bundesligës Gjermane. Jam kyç në futboll, ai ka qenë i mendimit se puna ime, e cilën e bajmë me boks, është shumë e mirë dhe kemi një mundësi të tillë me kriju edhe me futboll, pse unë në Bundesligën Gjermane. Ndonë se vepron në Gjermani, synimi i kompanisë Beck Sports mbetet avancimi dhe afirmimi i sportistëve shqiptar. Punoj edhe mundohem që t'ja maksimumi në atërëtim që të nxjerrim disa futbolistë të ri shqiptar, ose t'i drejtojmë ata në drejtim të Bundesligës për shkak se ka kapacitet ose ka potencial të madh Bundesliga Gjermane. Tani futbolistët e rinj nuk kanë nevojë të presin t'i vizitojë menaxheri.
Faqja e bigvsports.de u mundëson nga arkimi i videove, në bazë të të cilave kompania do të vlerësojë nëse do të kujdeset që të jetë trampolin për karrierën e tyre të më të tjeshme. E dere sa futbolistëve të rinë po hapet dera, boksierit Haxhi Krasnici po i afrohet edhe një meç shumë i rëndësishëm para sfidës për titullin e kampionit të botës. Haxhi Krasnici deri tani, siç e dini dhe ju, i ka thyer gjitha rekordet. Është boksier më i suksesshëm shqiptar gjitha kohërave, edhe besoj që në muajin tetor kam e pas miqin e ashëm për një titull tjetër shumë të madh. Ka mundësi që do të ketë një risi në peshën e tij ku bokson ai. Si kundërshtar potencial të Haxhiut, për muajin tetor përmendet francezi Hadila Mohamadi, anglezi Martin Murray dhe italiani Giovanni De Carolis. Shikues të nderuar, ky ishte edhe informacioni i fundit për ditën e sotme. Ne ju falenderojmë për vëmendjen, mirupafshim. Ky emision mundësohet nga Vala.